Më tha një shok, pashta një djalta me kryq, këtu, të varur. Po mirë, që mërë ti? Për ndërë, tha mërë dhe i zorë, tha se do ziesha me te. Se kuptoj, për pëse dvi zorë dhe pëse do ziesh? Do ziesh, do të thot, unë do të japë urdhër, hiqe, që janë i birqeni. Jo më shok, zdoj ma i kryqinej. O dhe edhe në qose do të mbaj, kupton, do jetë si si delen mes dhive, apo dhinë mes deleve. Si e do ti? Dhijen mes dhënve. Pra, do bëhet njëri që i vengishtin të tërë? Po mirë, mund të thot në kush, po neve bëm një ligjë me anë në cilit nuk e konsiderojmë krim çështjen e besimit fetar. Ha? Edhe në mbledhjen e frontit thamë, kupton që feja është një çështje ndërgjegje njeriu të tjerë etj. Po mirë, dakord. Po kjo nuk do të thot se ne heqim dorë nga propaganda antifetare, anti-ateiste.